Përshëndetje, unë jam Dorina Shamo. Sot në mjedisin e biznesit është bërë shumë konkurruese dhe e vështirë. Të gjithë ne duam që stafi të kemi të mirëmbajtur për më afatgjatë, për performancë më të mirë dhe për motivim më të mirë. Të gjithë ne duam që të kemi shëndetin dhe paketat të wellness për të gjitha kompanitë dhe korporatat që besojnë për një partner siç është Frontera. Për të gjithë ju kompani apo korporata që do përzgjidhni të punoni me Frontera, do të keni një ulje për stafin tuaj përgjatë gjithë vitit, 20% për çdo produkt dhe shërbim që merrni përgjatë gjithë vitit tek Frontera. Të gjitha ofertat do t'i gjeni në dosjen që ne kemi përgatitur për secilën nga kompanitë tuaja. Frontera Academy sot disponon ambiente shumë të përshtatshme për të gjithë ju kompani dhe korporata që doni të merrni me qera ambiente të sallës konferencave apo të auditorit didaktik, vetëm për 24.000 lekë të reja. Të gjithë informacionin për Frontera Academy, për bizneset dhe korporatat, do ta gjeni brenda dosjes së biznesit që keni tashmë në tavolinën tuaj. Klinika Komune e Parisit prej 12 vitesh në tregun shqiptar ofron shërbime diagnostikuese, shërbime laboratorike dhe imazheri me mjekë shumë të njohur në tregun shqiptar. Klinika Komune e Parisit tashmë me një portofol shumë të gjerë për kompanitë ofron një sërë paketash, duke filluar që nga mjeku i ndërmarrjes. Për të gjithë ju kompani që nuk keni një mjek ndërmarrje, ne nga Klinika Komune e Parisit ofrojmë mjekun për ju. Për të gjithë ju kompani që e keni mjekun e ndërmarrjes me një vlerë të caktuar që tashmë e paguani, ne këtë vlerë mund t'jua kthejmë në paketa check-up-i për stafin tuaj. Për të gjithë kompanitë dhe korporatat, për të gjithë vitin, ne ofrojmë 10% ulje për secilin nga familjarët e kompanive që do dojë të marrë shërbime pranë Komunës Parisit. Klinika Komune e Parisit ofron një kartë anëtarësimi për gjithë vitin, vetëm 5000 lekë të reja, për të gjithë familjarët, për fëmijët dhe për të rriturit që mund ta përdorin gjatë gjithë vitit. Të gjithë materialin shpjegues do ta gjeni tek dosja e kompanive që tashmë është bërë gati vetëm për ju.